Keni kujdes, nga e hëna, ushtria kontrollon tregjet në Tiranë. Nga dita e hënë do të nisë zbatimi rregullave të ashpra nga qeveria në tregjet e Tiranës, me qëllim parandalimin e përhapjes së COVID-19. Ky lajm u bë me dije nga Kryeministri Edi Rama pas pamjeve të shkrepura sot në tregun e Tiranës. Ai thotë se nuk do të rrezikohet gjithçka që është arritur deri tani në Tiranë vetëm për një treg. Kreu i qeverisë thon se nëse nga 27 njësi, në 27 prej tyre tregjet funksionojnë me rregullat e luftës, nuk ka asnjë arsye që në tregun e kombinatit të kurdisen bombat kundër popullit. Ja dhe rregullat e reja. Ushtria nuk do të lejojë më makina në treg. Do të ketë vetëm një hyrje. Çdo hyrje tjetër do të mbyllet. Do të largohen të gjithë ambulantët nga kjo hapësirë. Në hyrje do të krijohet një tunel higjienik për dezinfektim. Do të vendoset sinjalistik 2 metër larg njëri tjetrit. Pas njoftimit të kryeministrit, ministri i Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Ogerta Manasiliu tha se të gjithë qytetarët duhet të zbatojnë masat e vendosura. Ministria deklaroi se në tregje do të vendoset një korridor sanitar për të ruajtur distancimin social. Qeveria ka vendosur të forcojë masat, sidomos aty ku ka grumbullime njerëzish. Në tregje do të vendoset një korridor sanitar për të ruajtur distancimin social, gjë që është e vetmja mënyrë për të dobësuar këtë virus të rrezikshëm. Një dobësi që të gjithë duhet ta shfrytëzojnë për ta vënë përfund, ka thënë ministria. Në fund të fjalës së saj, ministria tha se ka ftuar të gjithë qytetarët të respektojnë distancimin social, të kujdesen për higjienën personale, pasi vetëm kështu mund të fitohet kjo luftë.